Përshëndetje shikues të nderuar, jemi sërish së bashku në emisionin Qendror Sportiv, në cilin do të bëjmë rrugëmbullaksimin e ngjarjeve të javës që po e përmbyllim, por edhe paralajmërimin e ngjarjeve më interesante të javës në të cilën tashmë kemi hyrë. U zhvilluan takimet e xhiros së 10, përkatësisht nisi faza e dytë e Superligës së Kosovës në futboll, u arritën kryesisht rezultatet të pritura, ndonse pati edhe disa të papritura dhe kthesa në rezultat. Prishtina pson humbjen e tretë me radhë në 3 takime radhazi. Vazhdojnë rezultatet jo fort të lakmueshme të Llapit, se kësa radhë unë poshtë nga kampioni aktual drita në njërën për ndeshjeve derbit të Gjiros. Për te i futbolit do të flasim edhe për hendbolin, nga se po hymë në një javë në të cilën Federata Hendbolit e Kosovës do të ketë dy sfida mjaft të rëndësishme në kuadrët e kualifikimeve për kampionat e Europian. Në fazën e dytë, kombëtarja e Kosovës me datën 4 nëntor do të luaj kundër Malit të Zi, kurse me datën 8 nëntor është Nikoqire e Suedisë. Po ashtu nëse flasim për handball, duhet të thënë se u zhvilluan takimet e xhiros së 5 në Superligën e meshkujve dhe takimet e radhës në Superligën e femrave. Ndeshje mjaft interesante u zhvilluan edhe në basketbol. PEA e ka nisur foreshën me edicionin e ri duke arritur dy fitore që në start, fitore pastaj arritën fakt së bashku me PEA-n, dy fitore ka arritur edhe Ylli, kurse te fitoria pas humbjes në takimin e parë u rikthye Sigal Prishtina në takimet e xhiros së 2 të Superligës së Kosovës në basketbol. Futbolli ndërkombëtar me të veçantat e veta në ligat kryesore europiane duhet veçuar humbjen e Manchester United nga Arsenali në shtëpi në Premier League, pastaj barazimin e radhës për Barcelonën që në Ligën e Kampionëve është skuadër që fiton gjithnjë, por në La Liga po has në vështërsi të mëdha për të mbledhur maksimumin e pikave, përderisa me ritëm të fitoreve kanë vazhduar Real Madridi, Milani e të tjera. Për gjitha këto materiale do të jemi së bashku në shoqërimin tonë për 90 minuta sonte, do të fillojmë si zakonisht me futboll pas një shkputje të shkurtër publicitare. Jemi kthyer sërish në studio, do të flasim për futbollin, do të shohim fillimisht rezultatet e xhiros së 10 të Superligës e pastaj edhe renditjen e skuadrave në tabel pas 10 xhirove të zhvilluara. Në xhiron e 10 u arritën këto rezultate. Do t'i shohim nëse janë të gatshme në mënyrë grafike. Por ndryshe janë Llapi, Drita. Në fakt Arbria 389 1-2, Gjilani Peronikeli 0-0, Ballkani Besa 4-1, këto tri ndeshje u zhvilluan ditën e shtunë. Të dielën Drenica Prishtina 1-0, Llapi Drita 1-2. Skuadra e Ballkanit vazhdon të jetë lidere në tabelë, ka 25 pikë pas 10 xhirosh, kampioni aktual Drita ka 6 pikë më pak, por 2 ndeshje më pak të zhvilluara, pra nga 8 ndeshje ka 19 pikë, i treti është Gjilani që nga 10 ndeshje ka 17 pikë. Në vendin e 4 tashmë është 389 me 14 pikë, sa ka edhe Drenica që është 5-ta. Në pozitat 6, 7 dhe 8 janë Prishtina, Feronikeli e Arbëria që kanë nga 11 pikë, por Prishtina ka një ndeshje më pak të zhvilluar, pra 9 takime deri tani ka zhvilluar, kurse Feronikeli e Arbëria kanë kuotën normale të ndeshjeve. I 9-ti vazhdon të jetë Llapi që akoma mbetet në kuotën e 5 pikëve, kurse në vendin e fundit në tabelë është Besa që pashtu ka 5 pikë pas 10 ndeshjesh, kurse Llapi ka zhvilluar 9 ndeshje, pra një ndeshje më pak e ka të zhvilluar skuadra nga Podujeva. Edhe sonte me ne në studio në analist juni për hershëm Muharrem Saiti, përshëndetje Muharrem, mirë se erdhe. Analisti tjetër që është përkohë gjatë pjesë e emisionit tonë, Besnik Kollari, përshëndetje Besnik. Përshëndetje Bajram, mirë se erdhe. Me ne sonte është futbollisti i Ballkanit Bajram Jashanica, përshëndetje Bajram, mirë se erdhe. Si dhe analisti për çështjet e referimit zoti Ismail Kasumi, përshëndetje zoti Kasumi. Përshëndetje Bajram. Muharrem, po fillojmë me ju rezultatet e xhiros së 10, a mund të cilësohen të pritura, a pati ndonjë befasi, çfarë bën më të veçantë këtë xhiro? Pak a shumë të pritura, por ajo që më la përshtypje është dy skuadra, të thotë Arbëria dhe 89-shi, po ashtu Llapi Drita nga avantazhi që krijuan. Pati kthesa rezultat. Po, pati ashtu siç e paralajmëruat edhe në fillim. Do të thotë pati kthesë. Rezultate interesante me gola, do të thotë kemi një paraqitje të mirë më të Ballkanit që tash me kalimin e javëve po e dëshmon që vërtet është me të drejtë lidere. Besnik, po për ty cilat ishin këto rezultate të xhiros së 10? Çfarë futbolli u zhvillua? A janë befasuese rezultatet apo janë kryesisht të pritura? Po, kanë njëra pe besnik. Rezultatet që janë befasuese mendoj që Drenica Prishtina është dashur të jetë një pikë these për Prishtinën sepse po jemi dëshmitar të xhirove të cilat po kalojnë edhe këto skuadrat, shumica skuadrave që kanë qenë pretendente, do të thotë janë lart objektivet për të arrit titullën e kampionit, me qenë se është ende herët, për post Ballkanit dhe Dritës, këto skuadra tjera, Gjilani, Prishtina, Feronikeli dhe Llapi, mendoj që janë
jashtë objektiva për titull kampionit, me qenë se ka edhe objektiva tjera të cilat mund të jetë arritja në Evropë, kështu që ndeshje interesante edhe shpresojmë që edhe në vazhdim të kampionatit kemi ndeshje tila edhe ky kampionat për mduket që do tjetë me jaftë interesant. Bajram, para se të flasim në veçanti për skuadrën e Ballkanit, i rikthyer në futbollin e Kosovës pas 8 vitësh mduket, si duket niveli tash nëse bëjmë një krahasim, nëse tërheqim një paralele me kohën e cilën ke qenë, si po duket Superliga aktualisht, a ka dukshëm më shumë cilësi se sa në kohën kur je larguar nga futbolli ynë për në Shqipëri? Normalisht ka ndryshime nga gjatë moje, nga ato vite që kanë qenë në pjesë së fundit një herë këtu në kampionatin e Kosovës me Hysin. Tash që jam këtu, kam vrejt shumë gjëra pozitive në futbollin e Kosovës. Normalisht, përderisa jam këtu, normalisht të ndimoj e futbollin kosovar, pasi që kam lujtë në Skënderbej atje për niveli, pak më i lartë se këtu, dhe besoj që është në ritmin e duhur që të arrij dhe ligat e rajonit, më së temë këtu. Në çka realisht i vrejnë këto ndryshime në infrastrukturë, në organizim të klubeve, në cilësi të lojës, ku janë progreset më të mëdha krahasuar me kohën kur ke qenë te Hysi? Dhe sa ke qenë pjesë e futbollit Kosovës para se të shkojë në Superligën e Shqipërisë? Është edhe një pjesë e mire e infrastrukturës që është duke u ngritë gradualisht, pavarësisht se janë disa fusha sintetike me bordë sintetik, po normalisht janë duke përmirësuar gjitha kushtet, edhe kushtet financiare, edhe kushtet në aspektin e lojës, është më dinamike, më shpejt. Besoj që gradualisht do arrij shumë më lart e kampionati i Kosovës, e kemi tregu edhe këtë fillim sezoni. Është çdo xhiro pothuajse interesant edhe inshallah shpresoj që të vazhdoj kështu. Në rivalitet madh. Zoti Kasumi, nëse flasim në mënyrë të përgjithshme për referimin në xhirin e 10, cili është referimi pati shumë polemika, shumë ankesa sidomos nga klubi i Llapit, por nëse flasim në përgjithësi, çfarë referimi pati në këtë xhiro? Po, mbas të gjitha rrethana të cilat janë normale dhe futbollit që thonë edhe ta që është një avancim dhe një përmirësim, unë po them që edhe në referim është një avancim jashtëzakonisht. Kemë disa tri, por normal që gabimet janë, por ato janë njerëzore, të cilat për shkak nuk muim çdo herë na të jemi ata bëjnë gabime edhe ku janë me var, stu i pa çdo mbrëmje në kampionatet e tjera, por e ka një notë pozitive sa i përket me. Muharrem, tashmë ka fillu cikli dytë, është e qartë pasyra gjitha skuadrave, Ballkani ka një mesatare prej 2 prese 5 pikë është për ndeshën, 25 pikë në 10 ndeshën zhvilluara. A ka diçka që e dalon prej gjitha skuadrave tjera dhe a mund konstatohet që Ballkani, jo vetëm në bazë të ka që po e shojmë tabelë, por edhe në bazë të lojës është ekipi më i mirë në Kosovë? Në bazë statistika po, jo vetëm në bazë statistika, por edhe në bazë lojës. Tëtë nëse shofëmi edhe shënimin e golave, në 10 ndeshe ka shënu 30 gole. Ka pranu 12. Mesatare për 3 goleve për ndeshe. Të është, përmendimi temi është një skuadër shumë ma komplete se sa në sezonën e kaluar. Kur ne kemi folë shumë për sezonën e kaluar, si vjetë ka marë plus lojtarë verifikum, lojtarë që ka pas nevoj, edhe si kur e ka ngritë edhe cilësine e lojës. Tash nëse bëjmë një krasim me vitin e kaluar dhe tash shohim një Ballkan që sulmon, por edhe që mbrohet më mirë, nga se futboll, Bajram, ju e dini edhe gjithë ne që janë dy faza, faza e sulmit edhe faza e mbrojtjes. Po shumë e rëndësishme në futboll kur sulmon duke u mbrojt. Kjo është një siguri shumë e madhe, edhe Ballkani po e shpreh këto edhe në fushë. Do thotë momentin kur humbet topi, lojtarët janë vendosur edhe kur lojtari i parë bën presionin, i dytë e mbulon në mbështetit, i ka mbrohet duke sulmuar. Do thotë mbrohet edhe në fakt për pak kohë ose e rimer topin ose e detyron kundërshtarin me gabu. Do thotë është një skuadër për këto 10 xhiro, më duhet që ka shfaq futboll jashtëzakonisht kualitativ, edhe nuk kanë munguar edhe rastet. Po kemi edhe dritën që është afër, nga se kemi dy ndeshje më pak zhvilluara. Ka ndeshje kundër Llapit dhe Prishtinës. Nëse këto dy loje fiton drita, atëherë do të barazohen edhe pikët me Ballkanin. Xhilani pak ka mbet mrapa, po nuk është edhe kjo aty, nga se kemi edhe 26 xhiro që gjithçka mund ndodhë.
Besnik, flasim për Ballkanin, sepse thamë filluam fazën e dytë dhe tash mund të japim konstatimet për ekipin. Si duket kjo ekip i Ballkanit? Fillimisht krahasuar me Ballkanin në edicionin më herët, e pastaj edhe me gjithë rivalet që ka këtë edicion luftë për titull të kampionit. Po ne kemi diskutuar këtë studion në fillim të stenorit që Ballkani e ka rritur strukturën e mirë, ka bë prurje, do të thotë me lojtarë cilësor që janë element shumë i mirë për një skuadër. Kështu pastaj duke jashtu edhe performancën të jashtëzakonshme të Mirlin Dakut, edhe futbollist cilësor cilët i ka sjell ngjirën e vet, mendoj që është mbrenda objektivave të veta, edhe kështu që Ballkani po prodhon lojë të mirë, lojë të shpejtë krahasoj, po shënon edhe shumë gola, një lojë atraktive, edhe kështu mendoj që Ballkani është në rrugën e duhur, po duke mos harruar që edhe Drita, e cila ka dy ndeshje më pak, është një skuadër që është stabile edhe mendoj që do të jetë mjaft konkurruese në këtë kampionat. Bajram, çka po i bën më të veçantë skuadrën e Ballkanit? E përmenda atë lojën dinamike, që the se tashmë e gjithë liga ka një lojë më dinamike se sa të kaluarën, por nëse flasim tani për tani, a është Ballkani skuadra me lojën më dinamike në futbollin tonë? Dhe a është kjo një prej arsyeve pse Ballkani ka arritë rezultate kaq të mira në këtë edicion? Jo që jam pjesë e Ballkanit, po mendoj se Ballkani bën atë lojën më të shpejt, Ballkani luan atë futbollin që e ka luajtë në vitin e kaluar, pavarësisht se s'kam qenë në pjesë, po me stafin, dhe me trenerën, me këta që jemi, kemi punu shumë. Normalisht edhe lojtarët e ri që kemi ardhur nga ata fatit kalimtar, jemi përshtatur shumë shpejt. Besoj që edhe ne jemi nënkuadruar aty dhe kemi bërë këtë cilësi të lojës akoma më të shpejt. Akoma me aksionet të bukura, siç duket në ndeshje, posedim topit. Dhe kjo bën që kur ta mbash ti topin, nuk jap mundësi kundërshtarit që të vitë sulmoj. Ndërsa kur ta mban topin ti, je gjithmonë në favor. E tha edhe trajneri më herët që mbrojtja fillon edhe sulmi fillon edhe nga mbrojtja, për shembull, ne kur e humbim topin, domethënë direkt e sulmoj me marr ose detyrojnë kundërshtarin të bie gjallë, topi gjallë. Kështu që kemi bën një ekip shumë të mirë dhe shpresoj të na vazhdoj kështu siç e kemi nisë. Përmendë ardhin e disa futbollistëve të tri që the se jemi përshtatur shumë mirë në ekip, si ti Thaçi, pastaj Gripshi, Korenica, Zeka po ashtu. Realisht, numri kaq i madh i futbollistëve të përdorshëm për këtë nivel të Superligës, a është një prej arsyeve pse Ballkani ka arritur të mbajë ritmin e vet dhe të marrë rezultate më të mira në këtë ndeshje? Që të mos e ndjeni lodhjen, sidomos tani kur po luhet pothuajse 23 ditë. Është e vërtetë, janë ndoshta vitin e kaluar që ka qenë Ballkani deri në xhirot e fundit pretendente për titull ose për Kupën e Kosovës, ndoshta ka qenë fundi jo i mjaftueshëm lojtarë. Që e ka penalizuar për të mos arritë trofet. Po, normalisht konkurenca kush mund me përballua shumë mirë për çdo futbollist. Konkurenca të rrit. Unë e kam provuar shumë Skënderbeu, pasi që ka pasur shumë lojtarë cilësor dhe kam luftuar gjithmonë të jem 19. Po nuk luftove, po nuk pate e not karakter në vetveten, nuk kanë rrinë asgjë. Kështu që kemi bërë shumë futbollist, pothuajse jemi 25-26 futbollist. Dhe është e vështirë edhe 18, jo vetëm 19, po është e mira e ekipit jo që kemi shumë një grup mirë, një harmoni jashtëzakonisht mirë. Edhe nga fillimi kur kam marrë, jam befasuar për të mirë dhe gjithçka po ecën mirë. Mirë, marrëm të flasim edhe për pjesën tjetër të skuadrave, për Dritën veç e përmendë, nëse flasim për Prishtinën, a është befasia më e pakëndshme në 9 xhiro 11 pikë dhe me 14 pikë prapa liderit, ndonë se ka një ndeshë më pak zhvilluar, edhe ndonë se ka shumë xhiro për të luajtur, a ka realisht Prishtina akoma gjasa për titullin e kampionit? Sepse ky ka qenë synimi kryesor dhe është thënë shumë zëshëm. Tash, a din qysh, Bajram, nëse Prishtina ka edhe një ndeshë më pak, do të të... Po, është 14 pikë prapa. Po, jo, momentalisht 11 pikë është Prishtina. Prapa kë Ballkanit është 14 pikë, 25-11. Po, u mendova sa pikë ka... Jo, 14 pikë prapa, po klasim e lirë. Një lojë më pak. Nëse hipotetikisht është, po themi që është shumë shtirë me ndodhë, qka nëse 10 gjirot e arshme, Ballkani e ka e curin e Prishtines, e Prishtina e ka e curin e... Po mirë, në basë të asaj që e kemi pa, është reale me ndodhë kjo a? Jo, se gjithë ka mundet me ndodhë, ajo është i qartë, po plasim për... Që futbolli është... Prognoza 100% asë mund të bëjmë, për... Jo, rasisht e thashtë që Ballkani, jove që e ka vazhdu atë lojnë, po e ka përforcu edhe më tepër këtë lojnë, këtë stinohet. Në raport me
vitin e kaluar. Unë mendoj që Prishtina ka dalë jashtë objektiva, sidomos me këtë humbje, për titull kampioni. Kjo mund të ndjekë ndoshta nën kampionin, vendin e dytë, po edhe vendi i dytë do të jetë shumë i vështirë, se Drita i ka po flasim. Nëse se fitohet dueli direkt me Dritën. Aktuale, se mund të ketë shumë ndryshime. Mandej problemi është që tash kanë hyrë në atë krizën, jo vetëm të luajtjes, po edhe të rezultatet. Edhe është e vështirë me dalë për një situatë shpejt. Do thotë nga se çka realisht po i mungon Prishtinës për të arritur rezultate pozitive në këto xhiro që kemi pa 3 humbje radhazi në 3 ndeshjet e fundit me Ballkanin Udhëhoçi deri në fund. Nuk na ka bindë kjo Prishtinë, do thotë me pas një ecuri konstante, një stabilitet në lojë, një Prishtinë e cila në bas asaj që e kemi pa dhe në bas deklaratave që ju ndonë edhe nga futbolistët edhe nga shtabi edhe nga kryesia që ne jemi pretendent për titull. Prishtina ashtu gjithmonë është pretendent për titull. O, këtë vetë ka thonë shumë zëshëm. I lojtarëve që ka. Po edhe ne me ndumë ashtu nga se mori edhe disa lojtarë, po ja që ata lojtarë pikrisht që kanë pas një karierë të mirë edhe në Shqipëri, akoma nuk jënë akomodu, akoma nuk jënë adaptu, edhe kjo është një loj penalizimi. Tash Prishtina do të ketë vështirë nga se ka mundesh me skuadrat cilat jënë lartë në tabelë. Prishtina ka pas problem me skuadrat mesatare, jo lemo kur... Realisht me këtë tabelë, du s'po dihet më kush është skuadrë mesatare, kush është pjesën e fundit, se distanca jo për të madhe. Do tjetë shumë. Edhe unë personalisht kom prit shumë ma shumë nga Prishtina, po e thash që në disa ndeshje nuk nga ka bindë. Edhe ka pas disa momente brenda 90 minutësit që ka pas një paracitje jashtëzakonisht mirë, por ajo nuk ka vazhdu në kontinuitet që Prishtina me përforcua dhe ndeshjet tjera me qenë edhe ma bindëse. Ndeshje ka vetëm 3 fitore? Po, është jashtëzakonisht e pak të nga 9 ndeshje, vetëm 3 fitore, po pretendon për titull, po bën organizim, po bën transfere, edhe tash vjen këtë situatë, sigurisht do të qeqohet. Unë e thëmë shumë shpesh, edhe ashtu që është në futbol, skuadrat e mdhajon ato skuadrat që dalin nga situatat e fështira. Do të të jo me vujt edhe me pësu edhe më shumë. Prishtina e ka përvojnë, e ka eksperiencen, e ka traditen që mund dalë, por me kalimin e kohës pi kushton kjo, nga se ne kemi thonë edhe para 3-4 gjiro, që e ka mundësin me dalë prej kësaj situatet, po sikurja që akoma nuk përvejnë. Besnik, ke qenë ndër ata që kanë qenë më skeptikët saj për këtë rezultateve të Prishtinës në këtë edicion pas ndrimit të kryetrajnerit, ndryshimeve të futbolisteve, realisht ku e ke bazu atëherë një konstatim të tillë dhe a mendon që pikërisht ato probleme cilat i ke para pa atëherë po vinë në shprehje të ekipit Prishtinës aktualisht? Po, deri tash po, ajo po vërtetohet, do të thotë ndrimi i trajnerit i cili instaloi vetë diçka pam sezonën e kaluar, largimi i disa futbollistëve që ishin do të thotë bazë skuadrës, pastaj prurjet e reja që nuk janë adaptuar ende. Mendoj që edhe kështu kësaj skuadre për mungon agresiviteti pozitiva e dëshira e madhe, për fitore e mbrenda asoj dëshirës madhe, nuk po mund me prodhu loj, nuk po mundën me prodhu akcione dhe normalisht që të shenohen golla. Kështu që mendoj në vazhdimësi do të betë dëshirët se sa do të arrim Prishtina që të komponohet edhe të jetë konkuruse mirë, po duke kalu gjirot edhe kur kryot një distancë e pikve, atëherë vështirë do tjetë që të kompenzot kjo distancë e pikve mirë, po ka edhe shumë gjiro betet të shijet në vazhdimësi se si do të reagoj. Absolutisht. Bajram, tashme një përbal me gjitha skuadrat nga njëherë, përveç me Besën, dyja që keni luajtur, realisht kush nga këta pretendentet që janë të deklaruar për titullu i ka bërë mësë shumë të i përshqipi, kë e konsideran Balkani si rivalin matë madhë luftën për titullu të kampionit? Balkani mund ta konsideroj vetëm vetën e vetë, pasi të i marim ndeshe tona një nga një për shambull, ne fitojmë gjitha ose si që kemi njësë dheri tani. Pasi që rivalet tonë do ndeshen me zvete, edhe ne do ndeshme me rivalet, kështu që aty është Drita dhe Gjilani, mendoj që këto dyja, po them deri në fund, do shtaj do jenë
pretendente deri tani e sa shohim. Edhe me ndeshjet që kemi bërë, ndeshjet direkte me Madridin dhe me Gjilanin, janë të thuj se... Rivalt më të mëj? Më të mëj. Marë me përmende, shkurtimisht edhe Gjilanin, realisht me 8 pikë prapa, me këto stilimet që po i kanë formë, a është seriosisht kandidat për titull të kampionit Gjilani? Po tash jo gjitha skuadrat duen me qenë. Gjilani ka hy edhe kjo për të luftu për titull të kampionit. Por me cërinë që kanë, atëherë, sidomos këtë lojnë e fundit, që nuk arritit të fitonë si vendas, po ati dy paracitje para kësaj ndeshe shumë të mira, sidomos me Prishtinën, që vërtet ka bo paracitje të mira. Këtë ndeshe ndodhën disa lëndime që ndoshta dhe ato ndikun, që mos jetë ai Gjilani që ishte me Prishtinën. Por nuk do të thotë që është kriju kjo distancë dhe Gjilani nuk është pretendente, nga se kemi thonë edhe me heret ne qka nëse takohet tri herë me të parin ose me dytin ose edhe merë maksimumin, atëre do të afrohet. Pra ndaj unë e them që kjo sistemi ja mundëson edhe këtyre skuadrave që janë me pak pik të pretendojnë nëse rivalin e drejt për drejt marin tri fitore. Vesë në ka deshët të ndërlidhësh të Gjilani? Po, që ndërlidhë pak. Do të thëtë kemi pas situatën e njëjtë edhe në sezonën e kalumë të Gjilani, ku fillimisht nuk poni përshtypje që është një skuadër e fort, një skuadër që të bindës, apo e fuqeshme që mund të jetë konkurus për titullë kampionit. Mirë po, vetë të shijet në në vazhdim, skuadra e Gjilanit, normalisht që ka humë disa pikë që janë shumë të rëndësishme, dhe si që thashe dhe më heret për Prishtinë, që mos të lejë të kryot ndo një distancë e pikëve, sepse atëherë me të vërtet do tjetë një atë vështirë të kompenzohen, kështu që Gjilani ka një skuadrë mirë, po tash a do të përsëritet ajo si vitin e kaluar që në vjen një periudhë do të thotë endeshje ku Gjilani do të arktoj pikë maksimale 7-8-0 si kur vitin e kalum ose pas pandemis do të në sezonë e kalum, kështu mbetet të shjetë mirë, po vështirë do tjetë kompenzohen pikët kur kalon një kohë. Diskutu në këtë studio dhe një johë para filimit kampionatit, kur ka qenë puna e përforcime vë organizimeve të klubeve. Edhe shumë nga skuadrave, në basë përforcimeve, i kemi futë si pretendente për titull kampionat. Pak të shtë e ajo gjashtja që u shmua si pretendente. Ne kemi thonë edhe për Perunikelin që është kandidat. Edhe realisht me atë po. Të pak të njështë të deklarimi i vetë zyrtarëve të klubit. Dhe nga gjitha këto që ne po flasmi, do të të kemi përcjelë gjitha skuadrat, edhe skuadrat që nga ka bindë, dheri tash është Balkani. Do të tash jo vetëm me rezultate, nga njerë rezultatet dhine dhe nga mos paracitja e mire kia eksperiencen edhe pa loj mundesh me fitu. Po Balkani nga ka bindë edhe me performansë, me formë, me paracitje. Do të të ka qenë me vetëmja skuadrë që i ka përmbush që ato që ne kemi thonë fillim që edhe kjo skuadrë është për titull. Ndërsa skuadrë tjera kam pas shumë osilime. Gjitha këtu tjera të kam pas shumë osilime sa që tash kam betë edhe mbrapa me pikë. Në fakt osilime për Lapin së mundë thuët, se nuk është që ka pas shumë osilime. Lapi ka pas formë dëpë, po të ishë në njërë konstante, nëse flasim për një projekturi pretendenteve. Realisht, që ka po i mungën Lapit që në parin, nëse se të marë atë që është prit, me një fitore në nëndeshje. Por, në misë në këtyre skuadrave, definitivisht ka qenë edhe Lapit. Është përmenë që një prej kësaj gjashtës pretendente për titull. Do shta neve në mungën akoma aj menajimi i skuadrës, kur nuk ke edhe rezultate. Si kur ne vetëtiu po hymë në situatat që edhe lojtarët po ngarkohen në atë shumë, nga se tash kur te ke pas objektiva për të luftu për titull kampionit, edhe tash kur e humbë hapin, atëre të nuk mund është mu pajtu, edhe nuk je ma e o skuadrë, nuk është pasy reale për mendimin tim pozita e Lapit ku është tash, në bas dispozicionit lojtarëve që ka, në bas kualitetit që ka, unë e mendoj që është e pa drejt, në bas pikap që ka bo. Po ndodhin këto në futbol, unë mendoj që pamarsisht nga kjo, Lapi duhet me dollë nga kjo situatë, nga se është një skuadrë që... Mirë, ti po thu që Lapi nuk e ka vendin këtu.
kështë. Në vendin e 9 në tabelë. Po, veç të amarë një mendimare me të atër, kush do duhet ishte në këtë pozitë ku Allahi tash? Nëse Allahi ka në marihardë, dikush bjej para fundit të tabelë. Në basë paracitjeve të drejta nëshme. Kjo është një pyqe cila është shtirë mu përgjith. A duhet me u po me automatizëm? Qaj që është në bilapin me qenë këtu? Jo, lapin ka meritu në basë, unë e thash dispozitur. Jo, po plasin bote në basë fundit ekipit, jo, se tabela zgën jenë. Mesin e 3-4 skuadrave të parë. Basë fundit ekipit, po. Në një po plasin. Ne po plasin basë fundit, basë kualitetit lëtare. Po dhe në atë aspekt po plasin edhe unë, kur dhe duhet ishte në mes aktuale që kanë. E qartë. Po në atë aspekt, në basë të fundit të lojtarëve, të ekipit, cilësis që ka, kur të duhet ishte në pozitën kur është lapit ashtë? Shqyqëni... Se tabela nuk gënjen, ajo është normal e për formën aktuale. Tash në këtë në fillin, të athenon që në këtë mes tash që është vend e 4. Po me paracitit që është të bu të athenon që... E ka meritu këtë vend? Vetëm është, ndoshta është kryu ajo diferenca e pikve. Nga se në basë paracitjeve, edhe kjo mund të luftoj edhe për kreju tabeles. A beson që ka fond të mjaftushëm dretarë me një bjerë titullën krevna? Është fond një qëka tjetër, po këto që po e shofmi në ndeshjet e fundit, forma aktuale, po. Në to thesat që ka bo, nga se nuk është pak për një skuadër me këthy një rezultat. Në tri ndeshjet, dy bëri këthes rezultat. Me zavantajji me Balkanin. E si domës në Balkanin, 3-0. Nga 3-0 në 4-3. Po, tash edhe kundra Elbris, nga 1-0, si Musafir në 1-2. Do thotë, kemi të bëjmë një skuadër që ka kualitet, pa marësisht që s'ka emrat një. Bajram, ka kalu një javë, po, Besnik, më falë të utëm, që ka ndohë dhe në atë ndeshje? 3-0, 3-4. Të vitë që luj me kanë 3-0 të fitu dhe me honë ndeshje në 4-3. Edhe për asë minuta, se me qenë edhe 70 minuta në... Ka qenë diska... Êshtë të mund shme. Një ditë shumë e keqe për neve, po... Jo, ajo u po. Po të jonë që e harum shumë shpejt, edhe ndeshja rohët e reaguam ndeshje me Prishtinën. Besnik... Dita e keqe... Ka qenë, jo, dita e mirë se ke 3-0. Po minutat e kësi përdi ka qenë. Minutat e kësi. Minutat e fundi, minutat e kësi, po... Besnik... Me sigurit këtë ndeshje, Balkani Trepqa, po mendoj Trepqa të thenon Balkani, duhet ma analizu edhe ma thellë, mirë, po mendoj që ato zavendësimet kërë u bonë, o në bëllë ndeshje tjera, zavendësimi për ato zavendësime kërë u bonë, si kur lojtarët e Trepqës të thenon, diqysh u shlirun, sepse futbolistë që ishen më të rrezikshëm një farënyrë u zavendësun, apo guptan edhe, ashtë si kohë jemë mur ndeshja, kur edhe në gollën e tre kemi gollën e parë diskutum edhe herën e kalu mirë, po isha mund ndërlidhe dhe lidhe me Lapin. Po? Oshtë interesant të skuadra e Lapit, sepse kemi diskutu këto që fillimisht normalisht që do tjetë njëri pej pretendentve për titull, në basë edhe deklaratave dhe ambicjeve cilat i kanë atë në shfaqë vetë klubi futbolistik Lapi. Mirë po, une të Lapi nuk shonë një skuadrë e cila mund të letë të fitohet. Une parandeshev kur nuk e kësha favorizu ndonë një skuadrë kunder Lapit. Kunder shtarën e Lapit, po? Sepse nuk është skuadrë që e fitojnë bëndë shumë Lapin me rezultate, apo me rezultate të tëra, apo dominojnë edhe tërsisht lojnë. Këtu skuadrë, bitve studo ma sot, pjesën e parë, ja zakonisht, shumë më ka pëlqy loja Lapit, sepse ka prodhu loj, ka pos ndërtim të akcionem, ka pos gjusëm këndërsurme, ka shenu gol, edhe Lapit, do të thotë, në pjesën e dytë, mendoj që e aspekti psikologjik kanë ndiku shumë të skuadra Lapit, edhe po mendoj tash duke kalu gjirët, me qenë se në fillimisht nuk pate e ceurit mirë, dhe me thëmë, mas 3-4 gjirët, kur s'ka rezultate, atër presioni vjen ma i lartë, edhe mendoj ajo është të ndiku të skuadra Lapit. Kështu që skuadra Lapit mund të rikthejet mirë, po për diçka më lartë vështirë se do të kompenzohen të. Lapit, problemit e Lapit është mos shënimi i golave, Bajram, ka shënu vetëm 6 herë. Dhe të është skuadra që mësë pak ti nga gjithë skuadra... Po mirë, nëse plasim këtë aspekt, atër Gjilani ka shënu 7 herë dhe është në anin e 3. Një golë ma shumë e ka, në 10-0. Po mirë, po ka pranu vetëm 5 golë. Po këtë, atër si tërsi. Nëse ka shënu 6 golë, apo së kishë marë asë një golë, atëre ku kishë me qenë me pikë Lapi. Absolutisht. Nga se ka pranu ma shumë se sa Gjilani. Po vjen shprejre prapa jo që kemi diskutu edhe 2 vitet e fundet rand për skuadrën e Lapit, e cila fazën e mbrojtës do të thënë aspektin defanziv ka më tej për probleme se në aspektin ofanziv mirë, po ta shkodhe në aspektin ofanziv. Lapi ka pranu ma pas golla se sa lideri, se sa Balkani. Balkani ka pranu 12 golla, Lapi ka pranu 11. Po një skuadrë e cila... E pa tërë vjen shprejre tërsia. Tërsia, normalisht.
Ose të shënosh shumë. Ja fillon 5 urmet edhe skuadra do të thotë në moment që e posedon skuadra kundërshtore topin, skuadra komplete do të thotë menerin funksion fazën e mbrojtjes. Mirë, me që po flasim për Llapin, ndjekim tani kronikën nga përballja derbi e Xhirrës ndërmjet Llapit dhe kampionit aktual Dritës. Tuç. Llapi poson një tjetër humbje, kësaj radhe në teren të vetë nga Drita me rezultat 1-2. Në fakt, përballja e zhvilluar në Podujev pati dy rrjedha pothuajse tërësisht të kundërta. Në pjesën e parë të lojës, vendasit këmbgulës arrin të shënojnë dhe e dominojnë plotësisht lojën. Në minutën e 8, mundësia e parë, Emir kur Valmir Veliu deportoi si duhet, por gjuajtja e tij u dal nga transversalja. Në vijim të aksionit dhe disa minuta më vonë, mundësi tjetër e mirë për Llapin, kësaj radhe Veliu i sakt nga afërsia shënon për 1-0. Edhe për kundër shënimit, Llapi vazhdon të kërkoj edhe golin e dytë. Në minutën e 20, tenton Bujari Drizi, por pret Maloku. Në minutën e 24, një tjetër mundësi shumë e mirë për Llapin. Gjuan Januzi, por kapiteni Dritës Limani largon topin nga vija e portës. Vendasit edhe njëherë shumë afër shënimit në minutën e 29, kur Veliu nga një pozicion ideal, gjuan me kokë, por jo sakt dhe mbetet rezultati 1-0. Mundësi tjetër e mirë për Vendasit ishte ajo e minutës e 41 kur tentoi sërish Januzi, kësaj radhe furreshëm, por jo shumë sakt. Në anën tjetër, në sekondat e fundit të kësaj pjesëloje, Drita lëshoi rast ideal për të barazuar, kur Kastriot Regja nuk arriti ta dërgoj topin në portën e zbrazët. Në fillim të pjesës së dytë, Drita skuadër komplet tjetër, me synime për të gjetur barazimin dhe për të mutuar edhe fitoren. Në minutën e 51, Hamdinamani gjuan bukur, por Hoffman në portën e Llapit devion gjuajtjen e tij në shtyll dhe mbetet rezultati 1-0. 6 minuta më vonë, mysafirët gjejnë barazimin. Një aksion i gjatë i Dritës konkretizohet me shënimin e Almer Ajzerajt nga kjo situatë. Drita vazhdon të ketë iniciativën në kërkim të shënimit të dytë. Në minutën e 64, Gjevdet Shabani lirohet bukur dhe gjuan, por Hoffman në portën e Llapit pret. Goli i dytë për mysafirët vjen nga një futbollist i skuadrës vendase. Në minutën e 71, Januzaj, në tentim për të larguar topin, shënon në portën e tij për rezultatin 1-2. Llapi pastaj kërkon barazimin, por jo shumë bindës. Në minutën e 78, Januzaj gjuan me kokë nga një rivonjë këndi, por Bërdarovski largon topin për të ruajtur avantazhin e skuadrës së tij. Deri në finish, Drita u mbrojt mirë kurse Llapi nuk bëri aq sa duhet për të arritur barazimin dhe posoi një tjetër humbje. Para se të kalojmë të analiza e referimit, Besnik, ishte një ndeshje në cilën Llapi dominoi pothuajse plotësisht pjesën e parë, Drita ishte më e mirë në pjesën e dytë. Çka tjetër duhet veçuar nga kjo përballje e zhvilluar në Podujev? Po, e veçu kështu, tashën jo vetëm këtë ndeshje, por edhe ndeshjet e tjera të Llapi, me të vërtetë është, po di, e po kuptushme se si një skuadër si Llapi, ku në këtë skuadër ka shumë futbolist me emër, po edhe futbolist kvalitativ si Januzi, Veliu, Kastriot Selmani, Shdrella, Ramadani, Shabani, se aq pak janë do të thotë efektiv fazën e sulmit edhe shënon pa gola. Mendoj që problemi kryesor te Llapi, tham edhe më herët, që skuadra nuk po funksionon mirë në fazën e mbrojtjes, bile sot 2-3 herë kam vrejt futbolisti mbrojtësi i orën nga Shqipëria, Gletin Gjoni, i cilin disa situata të kurthi i ofsajdit, a i e prishte atë kurth të ofsajdit një farë njëre edhe ju më cekje normalisht në bakje në loj futbolist kundështar, futbolist, gjithësish futbolist e Dritës sot, kështu që janë detajet të cilat kushtojnë edhe gjithmonë është, do të thotë, jo një përqindje e madhe që po përshkakton humbjen të skuadra e Llapit mirë, po gjithmonë është një detaje të vogla të cilat edhe në detaje të vogla fitohen ndeshjet e mëdha ose derbit ose edhe të gjitha ndeshjet. Mirë, po gjithmonë pi mungon diçka Llapit pak të mos konkretizoj ose të pranoj golla edhe për ato e ka situatën të cilën është momentarisht. Mendoj fillimisht pjesa e parë një skuadër me të vërtetë më do shumë mirë e përgatitur loja, një skuadër me plot energji e cila ndërtoi aksione, luftuan futbollist, krijuan raste,
nuk shënuan shumë gola, nuk e shënuan atë golin e dytë që me siguri. Edhe pse patën disa mundësi vërtet mira. Patën mundësi të mira, gjë që me siguri kishte dhënë komoditet për gjatë lojës, kështu Drita e sigurt në pjesën e dytë reagoi edhe në pjesën e parë pa 2-3 raste krijoi Drita. Mirë, po nuk kishte me atë energjinë se cilën e kishte Llopi. Pjesën e dytë pak e përcjell edhe fati te golat e Dritën, meqenëse se krijoi raste mirë, po nuk mund të themi që nuk e fitoi ndeshjen me merit, me gjithë respektin që e pota për Llopin edhe ma bënin në përshtypje në pjesën e parë që lujti shumë mirë. Kur e tha Besniku, detajet vogla po vendosin, do thotë përfituesin. Po, për përfituesin edhe detajet po vendosin që Llopi po e humb lojën. Në fakt ka qenë ashtu që pjesën e parë pat një paraqitje jashtëzakonisht mirë. Po këtu janë ato elementet e krizës kur një skuadër futet në krizë edhe mandej fillojnë me humb vetbesimin lojtarët edhe neve na duket që ai lojtar me kualitete po nga se nuk ka më besim ai, do të thotë shumë lehtë mundet me humb topin nga se nuk e ka atë sigurinë përpara që ka pas, edhe nëse Llopi kishte me pikë më shumë atëre edhe vetbesimi tek ata lojtarë sigurisht më lehtë me sigurisht. Zoti Kasumi, rastet kontestuese ishte ndeshje goxha shumë e përfolur, pati ankesa nga klubi i Llopit. Gjyqtar kryesor ishte Kastrati, asistentët ti Hyseni e Bicaj, i bërdema ishte i katët. Evisar Kastrati pra ishte gjyqtar kryesor. Kemi tri raste, rasti i parë ku kërkohet penalti. Në bas shikimit të videos... Në materiali se ka edhe kande tjera pastaj. Jo, të shikojmë 3-4 kande, por prapë se prapë unë do të bazona pak edhe në shpejtësinë e topit edhe atë... Këtu, kjo nëse mund të kthehet pak më nga dalja e rast? Unë mendoj që nga ky kand mund Dora u ka qenë hapur, por ai topi ka marrë çasë shpejtësie nga koka e lojtarit, nga koka e lojtarit. Pra, shikojmë edhe një rastin. Këtu. Shikoj, është Dora hapur. Vazhdo filmin tash. Topi ka marrë pe kokës e ka marrë çast shpejtësi në shtyll, saqë ndoshta unë po them prap shihet një dorë e hapur. Por mendimi jam që kena kshyr 5 apo 6 herë me të gjitha anëve. Po më jap më shumë on që për shkak bazona në atë, bazona në shpejtësinë e topit që ka mbritë te shtylla. Po të kishte dora me siguri do të bëj keni amortizim pak më të më. Ndoshta me pas pak zoomin, nëse të muj me tërheq me zoom. Zoomin muj, po është shumë lëvizje pamja edhe është shtim me pas çartësi pastaj. Çartësi. Po pra, ta shohim edhe referi edhe referi ka qenë. E këtu tash nëse mund të kthehet pak filmi edhe të shohet nga dalë. Referi ka qenë shumë më afër, ka qenë në rreth 60 metrit. E këtu. Ja shikoj. Për shkak që në lëvizja e kamerës, lëvizja e kamerës se mundet me kokë, po mundet edhe dora me kon. Tu nuk do nuk mund me thonë që ka devijim, se devijimi është topi do i ngull, pra në qësë është dora është penalti. Do të thëtë, edhe nëse e ka lujtë fillimisht me kokë, pastaj me dorë... Me dorë është penalti, sepse nuk ka devim të kjo rast, sepse është topi të hyjë në rjetë. Dhe me nuk ka... Do të thëtë, në gjdo kontakt me dorë është penalti, pavarësisht se ka mund të devijoj nga koka në dorë. Moment, rasti momental është go, penalti, sepse nuk ka devim për kokës në dorë, sepse topi është shumë afer portës. Pra, kemë në rastet ku devijimin për shkak të dorës të afër 60 metra nuk është penalti. Po në këtë rast prapë thon për këtu le të jetë në vlerësimin e referit kryesor, sepse unë po thon prap, me shumicën e rasteve që kena kontrollu është një shpejtësi e topit që e merr çast shpejtësinë e merr topit nga koka, por shihet edhe dora e hapur. Ja, shihet, por nuk po shihet që ka kontakt dora aty. Vështirë me thon këtë lëvizje. Shumë shpejt. Vështirë. Edhe pse nga ky kënd duket se shifet një dorë hapën pak më dhe, po normal edhe unë e them Bajram vetëm një. Them që ajo është një pozita, kjo është një pozitë jashtë loje, nëse bën me këtë te pasimi. Ja, akoma nuk ka kontakt me topin. Dhe vetë edhe pak këtu është kontakti. Këtë moment është pozitë jashtë loje lojtari i Llopit. Është një ja shikoj atje për shembull, lojtari që thonë që e mban, është shumë lart, veç të marrën vinë 60 meçit. Po. Edhe vinë 60 meçit me lojtarin e Llopit, kjo është pozitë jashtë loje. Është momenti kur anulohet shënimi për 2-0 Llopit dhe disa sekonda më pas Drita arrin të realizojë për të barazuar në 1-1, le të vazhdon filmi. Do të thotë kjo është momenti vendimtar.
pozitja shloje. Me të drejtë asistenti ka... është një rast... Këtu kërkohet penalti prapë për Llapin. Penaltia. Shikoni, për mu, në këtë rast nuk ka qenë Dora, se Dora ka qenë ofër trupit, po? Ka qenë në trup. Le të vazhdojmë filmin, por, sepse gjyqtari këtu ka akordu goditje dënimi. Në momenti që e ka akordu, edhe ka dhonë goditje dënimi. Është loj me dorë, po? Është penalti. Por nuk ka dashur, patjetër nuk ka dashur këtë. Do të thotë sa për ta çarçu, nuk është dashur të referoj fare, por nëse ka referuar, është dashur të referoj penalti apo goditje dënimi. Sepse ka qenë mrena. Atë kjo është mendimi. Pra, për mua nuk ka qenë dora, sepse dora ka qenë për trupi, por le të vazhdojmë filmin. E ka referu, duhet patjetër të referon penalti. Që smal, futbolli më bën një rregull, është dora penalti. Jo dora e kërkoi topin, topi dorë. Këtu marrëm sa për ta qartësu, marrëm sa për ta qartësu, këtu është akordu goditje dënimi jashtë zonës së 16. Jo, por nisëm ne këtu. Momentin, ajo çështja rregullit ka komisionin e është ajo aty punojnë njerëz të ekspertë më të mëdha atje që punojnë 5 vjet për një rregull. Për një rregull me ndryshu 5 vjet. Aprovohet nga komiteti ekzekutiv në FIFA. Po them pse nuk e bën? Është dora e hapur, jo e hapur, penalti është. Po çik kjo, momentin që e ka referu është dashë të referoj penalti sepse është mrena. Por prapë se prapë për thonë që Dora ka qenë në trup, por mëse e ka referu, nuk ka gozof me tërhjek jashtë 16. Sepse kontakti ka qenë mrena. Ka qenë mrena. Okay. Atëherë, këto e në gjitha rastet nga përballa në PDUJM ndërmjet Llapit dhe Dritës, tani do të shohim kronikën nga ndesha zhvilluar sot në Skënderaj ndërmjet Drenicës dhe Prishtinës. Prishtina vazhdon të ketë probleme serioze me formën e vetë dhe kësisoj pësoj edhe humbjen e tretë me radhë. Pas Gjilanit në shtëpje e Balkanit në udhtim, Prishtina umposhtë edhe një ndeshje tjetër në udhtim, Kosajradhën në Skënderaj nga Drenica, që u hakmorë për humbjen bindeset e pësuar në gjiron e parë. Filimi i takimit i qetë dhe pa shumë raste që duen vequar. Mundësia e parë mirë për të shënuar në minutën e 23 për mysafirët, por e ndrit krasni që gjuan lartë mbi portë. Prishtina pati një rast tjetër të mirë për të shënuar në minutën e 32, sërish pas një ndërprerjeje. Shilova tentoi me kokë, por Arjon Ymeri në portën e Drenicës reagoi si duhet. Në minutën e 42, rast tjetër i mirë për mysafirët. Otto Gjan përball Arjon Ymerit, që sërish intervenon mjaft mirë për ta ruajtur rezultatin e barabartë. Pjesa e parë mbyllet pa gola. Me të filluar pjesa e dytë, Prishtina ka një tjetër mundësi të mirë për të shënuar nëpërmjet Makendës, por sërish Ymeri shpëton portën e Drenicës. Vendasit nga dalë fillojnë të fitojnë teren duke kërkuar shënimin dhe në minutën e 60, Fazliu realizon një gol të bukur duke shfrytzuar gabimin e portierit Jelliç që bëri një dalje të pakontrolluar. 2 minuta më vonë situatë pothuajse ngjashme me protagonistët e njëjtë. Jelliç sërish gabon, duke i mundësuar prap Fazliut për të realizuar, por kësaj radhe futbollistit të Drenicës i mungoi saktësia. Prishtina pastaj vjet në kërkim të barazimit. Në minutën e 78 Shillova pati rast të mirë, por gjuajti mbi portë. Në minutën e 80, Endrit Krasniqi gjuan fureshëm, mirë po jo dhe sakt. Në minutën e 83, rasti tjetër i mirë për Prishtinën, kur goditi kapiteni Boshnjaku, por sërish Ymeri në portën e Drenicës vendimtar duke pritur. Kësisoj, vendasit arritën fitoren e dytë me radhë, kurse mysafirët dalin edhe njëherë tjetër kok ullur nga një përballje. Kemi ndjekur kështu edhe kronikën nga përballa ndërmjet Drenicës dhe Prishtinës. Muharrem, falem për formën e Prishtinës, por nëse koncentrohemi vetëm këtë ndeshje, realisht Prishtina pati disa raste, por jo të ishte shumë dominuese. Pati raste ato sikur ja mundsoi vetë Drenica duke bën një mbrojtje të ulët, por që në fakt në momentin e defanziv Prishtina nuk ka qenë në nivel nga se jo e koncentruar. Po, do të thotë shumë shpejt ose kanë ardhë në rast, ose kanë pas mundësin me ardhë në rast Drenica. Edhe një nga rastet e tila që ka kriju, e shënoj edhe golën dhe ishte goli i fitores me plot merit. Drenica ka bon një loj jashtëzakonisht të mirë, shumë të menshëm, ka lujt për rezultat, edhe si kur ata lojtarët e patën tanë kohën, atë motivin, atë energjin që mos kemi për basë që e kemi një Prishtinë që është shumë e fortë edhe ne me ndi vetëm inferior, jo, për kundra zi, pa një Drenicë që
ka bu një paraqitje të mirë. Prishtina në disa momente krijoi, por nuk mjaftoi. Nuk është ajo Prishtina që pambarësisht me Drenica, Prishtina duhet me dominu lojën. Nëse nuk shënon e humb lojën, s'paku dosh me dominu, jo vetëm me posedim, po me krimin e raste, do thot me atë presionin, me qenë më agresiv. Kështu që fundi ke rezultat real. Zoti Kasumi, po rastet kontestuese nga kjo përballje? Kemi një rast. Ta shohim. Po rasti kur kërkohet që ka qenë pozitja zhvë, po jo, pozita është... Betullahu është e gjyqtar kryesor dhe qirë ja, se kjeroqa... Në që se bënd, ktheje vetëm të dhënja topit, të shofim ku është lojtari Prishtinës. Të pasimi? Të pasimi topit. Ja, kjo është rasti momenti për shumë ku... Nuk është shumë mrenë ka lojtarë cilë të mojë... Do të se kërkohet të sajtë. O të gjonim, po. Është me të drejtë asistenti lejon lojën të zhvillohet, edhe mirë, atëherë ky ishte rasti vetëm kontestues nga kjo përballje. Do të shohim tani kronikën nga përballja e liderit aktual Ballkanit me Besën, ndeshje e fituar 4-1 nga skuadra vendase. Ballkani vazhdon formën e vet të jashtëzakonshme në futbollin ton, duke e mposhtur për herë të dytë brenda këtij edicioni skuadrën e Besës me rezultat të thellë 4-1. Që nga fillimi i takimit të zhvilluar në Tiranë, skuadra e Ballkanit dukshëm më e mirë në kërkim të shënimeve. Në minutën e 5, Baftiu tentoi nga gjuajtja e lirë, por shkoi pak mbi portë tentimi i tij. Presioni i Ballkanit sa vente e shtoi dhe rastet për të shënuar vetëm vargoheshin. Në minutën e 24, Daku tentoi me kokë, por nuk pati saktësi në duhur. Nga dalë rezistencës e Besës po i vinë të fundi. Në minutën e 26, Ballkani fitoi penalti në këtë situatë. Nga pika e bardhë, i sakt si zakonisht Mirlin Daku, që realizon për 1-0. Vetëm 3 minuta më vonë, i njëjti futbolist shënoi edhe një herë tjetër duke dëshmuar formën e vet të jashtëzakonshme, nga se arriti të shënoi golin e vet të 17 në 10 përballje të këtij edicioni të Superligës, duke marrë kështu rezultatin 2-0 për skuadrën e Ballkanit. Pjesa e parë mbyll me këtë rezultat dhe pasoi një periudhë qetë e pa shumë raste. Në minutën e 70, Besa e befasoi skuadrën vendase, kur realizoi për 2-1 nëpërmjet kapitenit Sheqerolli. Mirë po, në vijim të takimit, Ballkani rriti sërish presionin e vetë në kërkim të goleve të tjerë. Në minutën e 81, Meriton Korenica shënoi një super gol për rezultatin 3-1. Kurse fare në finisht të takimit, përkatësisht në minutën e 90, që ndërmbrojtësi Egzon Sinani shënon brenda zonës e rreptësisë për Ballkanin, duke e vendosur kësisoj rezultatin përfundimtar, Ballkani 4, Besa 1. Për Ballkanin kjo është fitoria e 8 në këto 10 takime, kurse për Besën humbja e 7. Ndaqim kronikën nga përballja ndërmjet Ballkanit dhe Besës. Bajram, fitore 4-1, realisht ky rezultat ka zgjendë sa është treguesi i forcave të ekipeve dhe ai është një fitore, a mund të konstatohet se ishte një fitore e lehtë e Ballkanit? Nuk mund ta më thonë që ishte fitore e lehtë. Edhe Besa ka disa futbollistë të ri që normalisht kundra i Ballkanit tash gjatë periudhës që është lideri i ligës, normalisht çdo ekipë mobilohet më shumë. Kështu që na vështirëson disa raste, bëhet kanë pas gjysmë raste, ti themi ashtu, pas edhe na bënën 2-1, po u rikthyen shpejt dhe pastaj bëmë edhe golin e 3 dhe të 4, kështu që në fitore e radhës, më thon. Po jo e lehtë. Tash më keni një kuptim, jo fort të lehtë gjithatë vështirë, ndonë se Feronikeri është poshtë në tabelë, po që mosë një prej skuadrave të forta të ligës, do t'jeni në udhëtim në Drenas, realisht qëfar pret Ballkani nga kjo përbalje. Në ndeshën e parë, u haqet 3-0, por me zjerujtë të fitorën 3-2 pas taj në fund. Po, isha duke e lidhë, që ndeshën e parë kemi qenë 3-0 duke fitu, dhe sa në minutat e fundit u bërë rezultati 3-2. Dhe ka mund shumë letë tjetë 3-3 pas taj. Po, ka u për më zgabosha i Brazilioni një me kokë në sekundat e fundit, po. Po, është Feronikeli, pavarësisht se ka ndryshu tash edhe trajnerin, ka bon një them një mori barazim tani në Gjilan. Është një ekip, si që thamë këtu në studio, ka një lejtar cilësor dhe është ndeshje e vështirë, po ne jemi gjithmonë, pavarësisht se ku luajmë, ne jemi gjithmonë përfitore. Shkojmë përfitore, pavarësisht që asje loja, pas taj... Ta shumë si do tjetë. Po, ne doja bëjmë izmetin me ato
që bëjmë gjatë javës, gjatë si të përgatisim ndeshjen dhe gjëndeshje e radhës që është e rëndësishme. Si me Besën, si me Feronikën, janë tre pikë. Ka vlerën e tre pikëve. Besnik, Besa, me që ndoqëm kronikën Balkani Besa, me një projekt kogja interesant me futbolist tri realisht, që ka po jep Superligës kjo ekip aktuali Besës, me këta lojtarë tri dhe a mund të konsiderohet që realisht ka gjasa për të siguruar mbijetesën në një konkurencë shumë fështirë dhe shumë tashpër? Po, po dihet projekti do të thotë futbolist që ka po shojmë ato të skuadra Besës, mendoj një skuadrë e re edhe ku ka plot energji për më imponu me lojtë mirë. Futbolist ka futbolist talentum, mirë po une këto rezultatet të cilat janë se si do të ndikojnë në zhvillimin e tyre futbolistëve të ri, mbetet të shihet në të ardhmen. Mirë po mendoj që më mirë kishte me qenë që këta futbolistë të ri të luajnë një apo dy në skuadra të cilat janë më të fuqishme, se me siguri kishin më zhvillu më mirë gjatë do të thotë zhvillimi e tyre me rezultate pozitive ku një skuadër e fortë do të thotë ka rezultate pozitive, do të kishte me qenë më lehtë për ta. Kështu është mjaft vështirë sepse ata veç po shihet që në një farë mënyrë tash ato që kemi pa deri tash skuadra e Besës vështirë se do të shpëtoj këtë kampionat. Parëm me qenë se me këqyrështu realisht 6 pikë nuk janë të mdha mirë, po duke ditë edhe cilësine e skuadrave tjera, atëherë do tjetë mjaftë vështirë mirë, po në disa futbolist individualisht peshojmë që kanë talent edhe periuda kohore të lojës, po poshojmë gjërat mirat e ta. Mirë po kështu konstant ose në vazhdimësi, të thejme që brenda 11 ndeshjeve futbolistën 70 minuta po janë nivel të lartë, jo, mund të shesh 20 minuta, 30 minuta, sepse është edhe normalit, sepse po përvoja e tyre e bën këta. Zoti Kasumi, çfarë duhet veçuar nga ndeshja zhvilluar në teren? Kemë vetëm rasti penaltis. Po. Është një penalti e pastër, pa diskutueshme. Zaseve, kryesor, Muhadri, Berisha, asistent, Shala i katërti. Do të thotë nuk ka shumë dyshime ishte penalti. Jo, penaltia ka ekzistu, normale kam edhe kundërshtarët nuk kanë reagu se ka qenë e pastër. Atëherë s'ka diçka diskutabile. Aty do të ndjekim tani kronikën nga përballja e vetme që u mbyll pa shënime këtë javë ajo ndërmjet Gjilanit dhe Feronikelit. Pas dy fitoreve radhas, Gjilani është ndalur në barazim pa gola me skuadrën e Feronikelit, skuadrë që serinë e barazimeve e ka shëndruar në rezultatin më të zakonshëm në këtë edicion. Fillimi i takimit në Gjilan premtues për skuadrën vendase. Pas disa gjysmë rasteve, Gjilani pati mundësi të mirë për të realizuar në minutën e 11, kur Besar Musolli dha një gjuajtje të fortë, por Ilir Avdyli në portën e Feronikelit devijoi topin në transversale. Pasoi një periudhë më e qetë. Gjilani sërish afër shënimit në minutën e 38, kur tentoi Gerhard Progne në mënyrë akrobatike me volej, por nuk pati saktësi në dur. Pjesa e parë u mbyll me rezultatin me të cilin edhe nisi takimi. Në pjesën e dytë, Feronikeli afër shënimit në minutën e 58, kur Besmir Bojku gjuajti nga një distancë largët, por nuk pati saktësin që i duhej. Në minutën e 70, Hajdari i Gjilanit shmangët mjaft bukur nga futbolistët e skuadrës mysafire, por gjuajtja e tij nga distanca ishte e plogësht dhe e pasakt. Gjilani tentoi të arrinte fitoren deri në çastet e fundit të takimit, pasi në minutën e 90, Progni provoi nga gjuajtja e lirë, por gjuajti mbi port dhe kosisoi, ndesha u mbyll me rezultatin me të cilin edhe filloi dhe skuadrat morën nga një pikë pa shënuar asnjë gol. Nga një pikë pa shënuar asnjë gol, zoti Kosumi, raste kontestuese apo ti? Nga një apo vetëm një? Vetëm një. Gjyqtar kryesor ishte i Sufi, Morina Kabashi, Çaka. Analimi i këtij golli, ja, shikoj, nëse e shikojmë dhënien e topit, momenti i dhënies topit, pra koka po është koka e lojtarit dhe asistenti ka qenë në vij dhe me të drejtë ajo në lënë. Atë ky është rasti i vetëm kontestues nga ky përballje. Shohim tani ndeshjen ndërmjet Arbriz dhe Trepçes 89, ndeshje tjetër në cilën tham se pati kthesë në rezultat dhe 89 shi brenda 3 xhirosh. Fitoi për herë të dytë duke kthyer rezultatin dhe duke bërë goxha interesante, jo vetëm takimin, por përgjithsisht javën.
Trepqa 89 arrin një fitore tjetër duke bërë kthesë në rezultat. Kosajrada, klubin nga Mitrovica, mposhti Arborin duke u hakmarur për humbjen befasuese në xhiron e parë të pësuar në Mitrovicë. Ndesha është zhvilluar në Obilis në fillim të takimit dha futboll të qetë dhe pa shumë raste që duhet veçuar. Sidoqëtjet, në minutën e 18, vendasit arritën të kalojnë avantazh pas një aksioni të gjatë, kur Dior Zabërgja shënoi pas asistimit të Bilalit për rezultatin 1-0. Me kalimin e minutave, Trepqa nisi të reagoj duke e kërkuar barazimin. Trepqa pati rast të mirë kur gjuajtja e fuqishme e Mujës u ndal nga kaqiu në portën e Arboris. Mysafirët provuan të arrin barazimin edhe në minutën e 36, Kosajrada tentoi Nimani, por sërish kaqiu shpëtoi Arborin. Pjesa e parë u mbyll me një gol avantazh për vendasit. Në periudhën e dytë të lojës, Trepqa edhe më e vendosur për të arritur jo vetëm barazimin, por edhe fitoren. Në minutën e 56, mysafirët më në fund arrin barazimin. Bismarck Zie shënon për 1-1. Vetëm 6 minuta më vonë, Trepqa kalon në avantazh. Një aksion i gjatë i skuadrës nga Mitrovica finalizohet me shënimin e Rilind Namanit brenda zonës e rreptësisë që realizoi për 2-1. Në pothuajse më shumë se 30 minuta deri në fund, Arboria nuk arriti të realizoj golin e barazimit dhe kosisoi pësoi humbjen e radhës. Po, më kësisoj edhe fitore në Trepqës 89 ndaj Arborisë, zoti Kasumi, po këtu a ka diçka që duhet besuar? Këtu kemi shumë rastin e golit të dytë, që është pozitë e rregullt. Besport Kasumi ishte gjyqtar kryesor, Berisha e Selimaj, asistentë të ti, Nuza gjyqtari 4, ta shohim. E momenti i këthimit topit pe i portierit, lojtari ka qenë pozitë rregullt. Presim dhe të vazhdoj filmi. Ja, që kënë e mënë lojtari, po. Pra është një gol i rregullt, edhe këtë vetëm këtë rast e kemi. Nuk pas ka shumë për të veçuar këtu, po mendoj për të dyshuar këtu. Atëherë ky është rasti i vetëm, do të shohim tani renditjen e futbollistëve, e golashënuesve në fakt pas 10 xhirosh. Prin në mënyrë bindëse Mirlin Daku që ka shënuar 17 herë për 10 xhiro, i dyti pas tij është Otto Gjon me 6 shënime, Castro Treja ka 4, Charles i 3 që 39 po ashtu ka 4 dhe me nga 3 gole ai Normal Krasniqi, Armen Paçi, Bedri Greca që i shënoi xhiron e parë edhe më ushua, Marcela i Santos dhe Dior Zabërgja i Arboris, pra këta janë shënues me nga 3 gola pas 10 xhirosh. Në xhiron e 11 që zhvillohet më njëherë në mesjavë, përballen Besa Drenica, Trepqa 89, Drita Prishtina Arboria, Feronikeli Ballkani dhe Gjilani Llapi. Nga Superliga tani kalojmë në ligën e parë. Në grupin A, në vikend u arritën këto lojë: Liria A&N 2-0, Vllaznimi Onyx 0-1, Vushtria Trepqa 1-0, Istogu Dukagjini 0-0 dhe Drenasi Malisheva 0-2. Në grupin A, lideri tabelës është Malisheva me 16 pikë, sa ka dhe Onyx. Në vendin e tretë është Liria me 14, i katërt është Istogu me 13, i pestë është Dukagjini me 12, pra luftë ashpër e skuadrave për të kthyer në Superligë shumica prej tyre, sidomos Liria, Istogu e Dukagjini, kurse Onyx e Malisheva nuk ka qenë akoma në elitë. Pasojnë Vushtria dhe A&N me nga 9 pikë, Vllaznimi ka 8, sa ka dhe Drenasi. Në vendin e fundit pas 8 xhirosh është Trepqa me 5 pikë. Tani jemi në grupin B, Ferizaj Ulpiana 0-0, Ramil Sadiku Keku 1-0, Flamurtari Kika 0-2, Dardana Vitia 0-0 dhe Vllaznia Dykorriku 2-0. Në grupin B të ligës së parë, lideri është skuadra e Ulpianës me 15 pikë pas 8 xhirosh. Vitia ka 14, Flamurtari 13, Ramil Sadiku e Kika nga 12, Dardana 11 pikë, Ferizaj 10, Dykorriku 8, Vllaznia 6 dhe Keku 5 pikë. Do të bëjmë tani një shkurtje të shkurtër dhe nga futbolli do të kalojmë në handball. Jemi kthyer sërish në studio, e kuptuam edhe nga gjingli se do të flasim për handball, do të flasim për kombëtarën e Kosovës në handball në konkurrencën e meshkujve, që tashmë vetë ka filluar përgatitjet e përbashkëta në prag të dy ndeshjeve që kanë në kuadër të kualifikimeve për kampionatin evropian. Kosova është pjesë tashmë e rundit të dytë kualifikues, sepse rezultatet pozitive dhe të mira në vitet paraprake kanë mundësuar që tashmë kombëtarja jonë ta fillojë nga rundi i dytë kualifikues. Jemi në një grup mjaft të fortë, me Malin e Zi dhe me Suedin do të luajmë në muajin nëntor. Prandaj me ne në studio është trajneri Arben Muçolli. Përshëndetje zoti Muçolli, mirë se erdhët. Përshëndetje dhe mirë se u gjej. Dhe futbollisti i kombëtarës Egzon Gjuka, përshëndetje Egzon, mirë se erdhe. Tashmë veç keni filluar grumbullimin, Arben, në fakt në një farë formë
Të shpejt, tashmë ju jeni pjesë shtabit teknik së bashku edhe me trenerin spanjoll të klubit tuaj Besa Famgas. Keni dalë në ndihmë ekipit kombëtar, si po shkojnë përgatitjet për këto dy ndeshje, gojat vështira për kombëtarën e Kosovës kuadër të kualifikimeve? Po ashtu është, ne kemi marrë këtë detyrë për arsye që selektori Tayyip Ramadani për shkaqe të kësaj situate nuk mund të vinte dhe ne kemi marrë për shkak të Covidit, nuk përkohësisht e kemi marrë këtë detyrë që do të ballafaqohemi me këto dy ekipet, siç tha edhe ti, me Malin e Zi dhe me Suedin. Ekipa nga dita e sotit, për arsye se kemi disa lojtarë nga jashtë dhe deri sot jemi kompletu gjithë, lojtarët janë në formë të mirë. Ato po tash do ta shqyqojmë edhe në ndeshje, ne do të shkojmë të mërkurën që të arrim në rezultat sa ma të mirë dhe mandej dilën të shofim edhe me ekipin e Suedisë. Ekzam për ty nuk është në një ndryshim i madhë në aspektin e punës me trajnerë, sepse po në një zbashku, keni punuar zbashku për kohë gjatë edhe në klubin e Besës, por për hëndbollist tjerë që nuk janë pjesë e Besës, si e kam prit këtë ndryshim emergjent në shtabin teknik dhe a kanë arrit të futën në ritmin e punës së kërkuar nga shtabin teknik i trajnerëve? Po, tani nga dalë edhe hëndbollist e tjerë, po kyqen mjaft mirë, por nuk është se kanë bërë ndonjë ndryshim të madhë, jemi duke punuar pra me sistemin që kemi punuar me selektorin taj, pra nuk kanë bërë ndryshimi të mëdha për arsye se janë pa mundshme të kapen nga embullistët dhe nuk kemi kohë mjaftueshëm, kemi vetëm 3-4 ditë të ushtrojmë, kështu që jemi duke punuar përsëri me sistemin, pra kanë bashkëvepru me selektorin taj dhe jemi me sistemin njëjtë duke punuar. Arben, situatë goxha e veçantë, më intereson me ditë si është bëku koordinim me taj Ramadanin, a keni marrë ndonjë plan që është kërkuar prej tij punohet apo keni bashkë harmonizu planet e juja të punës tuajin me të tyre, me të tij, apo si është arrit gjendet mënyra se si duhet punohet me ekipin këto ditë? Jo, ne për arsye edhe Egzoni tha është një kohë shumë e shkurt dhe nuk mundet as gjë të ndryshohet shumë në ekip. Ne jemi në kontakt gjatë tërë kohës me selektorin Tayyip Ramadanin dhe për atë arsye edhe po mbajmë ende kontakt që të vazhdojmë atë sistem të lojës dhe me ato të ballafaqohemi edhe me këto dy ndeshje. Ekipi e ka pranuar mjaft mirë për arsye që tham që nuk do të ketë shumë ndryshime, do të punohet në atë sistem si në mbrojtje, nëse ndoshta ndonjë pikë ashtu do të shtojmë diçka që atë mundem, po është koha shumë e shkurtër dhe nuk ka mundësi shumë që të ndryshohet. Një spanjoll në krye të kombëtarës Kosovës, diçka që duket goxha e vështirë për të imagjinuar pas parasysh edhe qendrimet politike të Spanisë ose diçka tjetër, si e ka prit selektorin, nëse mund të themi ashtu, ftesën për ta udhëhequr ekipin në këtë periudhë? Sepse pa, bashkëpunon me të klubin e Besës, jeni të afërt dhe besoj që ke informacionet e dorës parë. Po, ai të them drejtën e ka prit mjaft mirë, u kon shumë i gëzuar që e kanë thirrë që ta udhëheqë ekipen, edhe pse din që është përkohësisht vetëm për këto dy javë, për këto dy ndeshje, po prap ka qenë shumë i gëzuar me ftesën e federatës dhe ju ka falendëruar njëkohësisht. Dhe shpresoj që edhe do të jetë edhe një shtyrje mirë dhe nanën politike për arsye që vetëm kam filluar mediat spanjolle që mi tregon edhe ai vetë që të shkruajnë për këtë radhë që njoftohen me realitetin. Po, që nuk është e pranuar nga Spanja, po ka lojtar, se kemi edhe një lojtar në ekipin e Besës nga Spanja, po, dhe trenerin. Edhe për ato, po, ekipi kombëtar është ndoshta mendoj shumë e mirë edhe për përgjithësi edhe për politikën, jo që ne merrem vetëm sportin. Shpresoj se benefitet mos të jenë vetëm në handball. Egzon, realisht dy kundërshtar goxha të vështirë, Mali Zi dhe Suedia, çfarë pret ekipi, çfarë presin lojtarët e kombëtarës së Kosovës nga këto dy përballje? Po, kemi ditë, fillim që shorti do të jetë i vështirë, pra nuk ka ekip. Jemi në rundin e dytë kualifikues, po që s'ka kundërshtar të lehtë. Kemi pritur me Rumaninë, kemi luajtur disa herë, pra i njohim pak a shumë, ndërkësh Malin e Zi dhe Suedin nuk na ka rënë takohemi, por i njohim nga kampionatet evropiane që kanë luajtur në janar, dyja kanë qenë aty prezente. Janë ekipe mjaft mira, por ne do provojmë të japim maksimumin ton. Të kemi ndeshjet sa më të mira dhe të shpresojmë në të dy ndeshjet për një rezultat sa më pozitiv që jetë të mundshme, pra edhe në Podgoricë, po ashtu edhe në Prishtinë kundër Suedisë. Arben, në ato informacionet që i keni për Malin e Zi, të koncentrohemi fillimisht te kjo ndeshje e parë, çka realisht pret shtabi teknik dhe ku është
fokusuar në aspektin e skautimit të ekipit kundërshtar, ku do tjetë fokusin loj kundër Malit Zi? Po normal, gjatë tërkohën jemi të, sidomos tash në fillim jemi të shuve të Malin e Zi dhe të këqyrë dopsit ku mundemi që të kalojmë sa ma mirë. Dhe selektori ka është një optimist dhe pret një rezultat sa ma të mirë, do të shkojmë të paracitem sa ma mirë, po normal që duhet t'jenë në dy anë t'jenë të mirë, edhe në sulme dhe në mbrojtje. Po shqyqojmë gabimet që mund t'i bëjnë ata në mbrojtje, që ne t'jenë më sukseshëm sulme, edhe njëkosisht që t'jenë mbrojtje më të mirë kundër sulmit të të nëse, si që dim, kanë një ekip shumë të mirë, kanë lojtarë individual shumë të fort dhe që luajnë edhe në ekipet e Europë në Bundesligë, si për shemë, si o liga më e fort, luajnë 5 lojtarë të nëve, edhe për ato është një reputacion shumë i fort, po mundohemi me këto videoanaliza, me to që ta gjejmë një mënyrë dhe të paraqitemi sa më mirë dhe të kemi një rezultat të favorshëm për neve. Si që përmendi edhe Ekzoni, të dy ekipet kanë marrë pjesë në kampionatën e fundit evropian, realisht, a mund të konstatohet se në disa nivele, ose të spaku një nivel mbi kombëtarën e Kosovës dhe rezultatet, çfarë konsiderohet rezultat pozitiv ndaj Malit Zi, ndaj sidomos Suedis që është nivele dhe maj lartë? Po, ashtu është një nivel ndoshta tjerë, sidomos Suedia është një nivel, them, krejt tjetër, po edhe Malit Zi, po prapë, them, fjallit e selektorit, ashtë momentale, jo Taibit, po Spaniolit, edhe sot me fjallit e ti thot që do të shkojmë drejt fitores. Do t'ishte... A është realet më tohët fitoren në Podgoricë, me Malin e Zi? Po, qofë se nuk jonë, tash e kem do informata që jonë do lojtarë nuk vim, qofë se kallën do njim... Në është ta pak në në shmojnë, pak. Po, ato mundet kënë lojtarët jonë momentalisti që kemë po në formë të mirë në përgjësi, dhe mundë me një t'i befasojmë, presim një befasi, besoj që po dhe në qofë se unë si trener kisha pas dëshirë që dhe në qofë se arritim që mos të shënojmë fitore, po të paracitem sa mirë të tregojmë që dhe të na poluat hembod nuk orë që po cilësorë. Ekzon, kë grumbulli lojtarve jeni për kod gjatë së bashku, keni qenë edhe me generatat e reja, tashmë në ekipin A, po thuaj se gjithë kë ekip, po thuaj se i njëjtë. Realisht, a ka ardhë koha që të provani të merë një maksimumin rezultateve që mund të marrë kjo generat, tashmë është pjek, është ndërshta në kulmin e karierës vetë, a është kë rast, kë grup me kontare si Suedia, Mali, Zi dhe Rumania, rast ideal që kjo generat e hendbolistëve të Kosovës të marrë maksimumin e vetë? Zhërë, kjo generat pra kemi provuar të marrë maksimumin, ka filluar nga barazimi me Turqinë në Prishtinë, pasaj ka qenë fitoria me Izraelin, ka qenë barazim... Një barazimi pa fat me Polonin që dhemë shumë përbesoj. Historik mund të thëmë një komptare si Polonia. Kështë mendoj se në këtë grupë që ka mundemi ne t'ju garantojmë të gjithë shqiptarve dhe do japim maksimumin tonë, do japim gjithë herë që shë kemi japë 100%, mendoj që është një mëkat që palestrat prapë janë të mbyllur apo tifoz dhe nuk do t'i kemi ndimin e tyre sepse gjithmonë në Prishtinë dijen parashitjet tona si kanë qenë. Do mundohemi të përkrojnë kanonit nivel pak më të. Do mundohemi mjaft pra tani edhe në Malin e Zi, edhe këtu nuk shkojmë në asnjëherë me flamur të bardhë, pa marr parasysh me këndluim, pa marr parasysh kënd e kemi për ball, gjithmonë shkojmë të japim maksimumin dhe tani shkojmë, nëse kundërshtari është më i mirë, nëse kundërshtari meriton fitoren, atëherë ja zgjasim dorën dhe vazhdojmë tutje për sfidat e radhës. Arben, informacionet praktike tashmë ka 3-4 ditë që jeni grumbullu, kur do të uthani drejt Malit të Zi, cili është itinerari i këti grumbullimi? Po, në Malit të Zi do të uthojmë ditën e martë në mëngjes, për arsye që do të kemi një stërvitje të martën mbramje në Podgoricë, po në palestrë aty në njëjtën kohë, dhe të mërkurën në mëngjes do të kemi prapë videoanaliza, dhe në mbramje do të ndeshja kunder Malit të Zi në ora 8 më duket, nuk jam 8, po 8:30, dhe shpresoj që të kem një lojt mirë, një lojt që do t'i knaqë të gjithë dashamirët e hembollit. Atëherë, ju urojmë shumë suksese në këto dy paraqitjet të kombëtarës Kosovës, fillimisht ndaj Malit të Zi ditën e mërkurë, pas taj edhe ndaj Suedis ditën e djelë, shpresojmë që të merët maksimumi cili do të qoftë ai.
Shumë faleminderit që ishit pjesë e emisionit tonë të sëmtëm. Ne do të vazhdojmë të flasim edhe pak për handball, ndonëse handballistët tashmë janë grumbulluar me kontare, sot është kompletuar xhiroja e 5 me dy ndeshjet e fundit të zhvilluara, xhiroja e 5 të Superligës së Kosovës në handball. Do të shohim rezultatet e kësaj xhiroje, janë Zhegra Kastrioti 26 me 37, Vushtria Prishtina 24 me 41, Besa Famgas Prizreni 49 me 4, dhe ky nuk është gabim teknik, por është rezultati i vërtetë i ndeshjes. Patkeqësisht Trepça Llapi 34-22 dhe Vllaznimi Drenica 42-38. Në tabelë pa ndonjë dyshim të madh, në krye janë Besa dhe Prishtina me nga 5 fitore nga 5 ndeshje zhvilluara. Trepça ka 7 pikë, Kastrioti 5, Drenica 5, Vushtria 4, Vllaznimi 4, Zhegra 4 pa pikë, mbesin Llapi dhe Prizreni. Do të kalojmë tani nga handbolli i mashkujve në atë të femrave. Në handbollin e femrave, Shqiponia Prishtina 29-36, Vllaznimi Jusuf Gërvalla 25-22, Djosa Keku 23-20, Istogu Kastrioti 38-23, Periza i Vushtria 24-39 dhe Drita Samadrexha 27-30. Në Superligën e femrave, në vendin e parë në tabelë është skuadra Istogut që ka 8 pikë, sa ka dhe Prishtina, pasojnë Periza i me 6, Vushtria, Vllaznimi kanë nga 4 e kështu me radhë. Do të flasim për basketbol, do të shohim rezultatet e xhiros së dytë të Superligës së meshkujve në basketbol. Vllaznimi Ponte Prizreni 88-97, Golden Eagle Ylli Bashkimi 91-77, Pera Oveci 84-64 dhe Sigal Prishtina Trepça 94-76. Në tabelë lidere vazhdojnë të jenë skuadra e PS dhe Golden Eagle Yllit me nga 4 pikë, pasojnë Raoveci, Ponte Prizreni, Sigali dhe Bashkimi me nga 3, në dy pozitat e fundit me nga 2 humbje janë Trepça dhe Vllaznimi. Tani do të kalojmë në futbolin ndërkombëtar. Do të shohim, do të kemi fillimisht jinglin e pastaj edhe rezultatet dhe ndeshjet e futbollit ndërkombëtar. Ky është futbolli ndërkombëtar dhe ky është edicioni i sëmtëm i emisionit 2-1. Unë ju falenderoj për vëmendje. Ju vazhdoni të qëndroni me programet e Radio Televizionit 21. Ne këtu përshëndetemi për të takuar në javën pasuese. Natën e mirë dhe mirëmbetje.